Si zakonisht, qaho njërzim, hiking njeri këto, në kurizin e bjeshkës së Peklenës, që është kjo. Këtu, jemi përmi kanjonin e Sushicës. E për para neve, gjendët Maja Hasanit. Kjo pjesë këni, është Maja e Vjellakut. Jam që të më një farguri. Okej. Asme, peja. Me rofshin e malë të Dugagjinit. Është një ditë e bukur, 22 maj 2016. A shkum njerës? Ko! Hajde! Koha për munis. Oha! Alë bëma një foto? Yes, yes, yes.